në të njëjtat përfundime që ka arritur zyra e prokurorit, sepse mund të shoh nevojën për vlerësuar dhe prova apo rrethana të tjera të cilat në vlerësimin e prokurorisë apo të palëve nuk kanë qenë mjaftueshëm, po themi të rëndësishme. Kuptohet kjo sepse në shpjegimet që ka dhënë Charles McGonigal në shtator të 2023-shit, në momentin që ai ka pranuar fajsin, ka folur gjithsesi, po themi, për marrëdhëniet e biznesit që ai po përpiqej të ndërtonte në shtetin shqiptar. Pra, është kuptuar që në fakt bashkëpunimi që ai ka pasur me shtetasit shqiptar, takimet me kryeministrin shqiptar, me këshilltarët e tij, me ministrin, udhëtimet e shpeshta e kështu me radhë, nuk kanë qenë episode të shputura apo një episod sporadik, por kanë qenë një plan i mirë menduar nga ana e Zotit McGonigal për të ndërtuar, po themi, biznes apo për të krijuar interesa ekonomik apo pasuror në shtetin shqiptar, të cilat rezulton të jenë materializuar. Pra, efektivisht, interesa që ai po kërkon të realizonte në Shqipëri, duket të jenë materializuar, po shikohen me kujdes, po themi, kompanitë dhe kontaktet me të cilat ai ka krijuar lidhje, kontakte, madje në një rast edhe u bë ortak i një kompanie, po themi, që ishte regjistruar në Shqipëri. Si mund të kuptohen këto dhe besoj sigurisht që edhe hetimi amerikan, po themi, ka disa dëna, po unë besoj që më mirë se sa, po themi, organet e drejtësisë amerikane, për të kuptuar, po themi, si kanë lëvizur interesat pasurore dhe ku futet, po themi, roli i tij në raport me bashkëpunim me autoritetet shqiptare, i ka mundësit, po themi, prokuroria jonë. Sepse ne e dim, dhe e dim sot për fakt, sepse ka fakte dhe prova të pakundërshtueshme, që kompania, po themi, ose njerëzit me të cilët zoti McGonigal kishte lidhje, marrëdhënie biznesi e kështu me radhë, ishin ortak apo pronar të një kompanie, cila në 2018 do fitonte tre fusha navbajtëse në jugun e vendit, me firmen e ish-ministrit të energjisë Damian Gjiknuri. Kjo procedurë, në fakt, nga një vendim gjyqësor i qeshorit 27 qeshor 2019, ka gjykata administrative Zlorë është gjetur në shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendra dhe thuhet që shteti shqiptar biles ju shkaktua një dëm rreth 300 milion dollar. Jo vetëm kaq, po përpara, po themi, se të arrijmë në dhënien e këtyre fushave në mbajtës në jug të vendit, ishte hequr tenderi një kompanie po ashtu amerikane, quhet GBSC Oil Company LTD, pra ishin hequr tre fusha, kjo kompani ka shkuar në arbitrazh ndërkombëtar, ka fituar në arbitrazh në korrik të vitit 2020, dhe shteti shqiptar është i detyruar që i paguaj 12.5 milion dollar dëm, po themi, që është shkaktuar kësaj kompanie, dhe 300.000 euro janë kostot e arbitrazhit. Pra shohim se si për të realizuar interesat pasurore të këtij grupi që përmendi profesor Nesho, shohim që është postuar, si më thënë, është hequr e drejta që kishte fituar një kompanie rregullt amerikane mbi fushat ndërmbajtëse të jugut vendit, futet kompania e cila rezulton me lidhje të drejtë për drejta me personat, po themi, të cilët ka zhvilluar takimet dhe marrëdhënie biznesi zoti McGonigal, dhe kjo kompani realizon për procedura që ndiqet në këtë rast është tërësisht e palishme dhe i sjell dëmë të shumë fishta shtetit shqiptar. Procedurë e cila kryhet nga qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare dhe ministri, po themi, energjisë së tjerë. Dhe këtu, si më thën, shohim në fakt që përfitimet që po kërkon të realizonte zoti McGonigal në Shqipëri, nuk ishin vetëm 225.000 dollar, sepse është e qartë dhe besoj e kuptueshme për këdo, që të korruptosh një zyrtar të lartë të FBI-s, nuk mjafton, po themi, të paguash një pagesë kesh 225.000 dollar, se pazari sigurisht, po themi, siç në fakt thuaj edhe në këtë memorandum se mbëri përshtypje, në verifikime kemi bërë që kishte një familje të dashur, të ardhurat mjaftueshme, kushte të tilla që nuk justifikonin as arsyen e 225.000 dollarëve për shkollën e fëmijëve. Vetë zyrtarët e FBI-s besoj që domethënë në pagesat e tyre përfitimin që ata marrin si rezultati i punës së tyre 225 mijë dollar nuk besoj që do ishte i shifër. Po mendonte për jetën për te FBI-s McGonigal. Dhe këtu është çështja. Eksakt. Pra këto kanë qenë deklarimet e tij. Ai, po themi, e kishte planifikuar, e dinte që në shtator të 2018-s do të largohej nga detyra, po themi, si zyrtar shef i divizionit kundër zbulimit për Evropë një glidor ku bënte pjesë Shqipëria, Bosnia, Kosova e kështu me radhë. Pra duke ditur që ai do largohej, ai thoshte që unë përdora, po mendoja, po them, të përdorja lidhjet, kontakte dhe njohjet e mia me shtetin shqiptar, me qeverinë shqiptare dhe me kryeministrin Edi Rama në mënyrë, po themi, që të krijoja një disa veprimtari biznesi në Shqipëri, të cilat më pas edhe u materializuan. Kjo është shumë e qartë, pra tashmë do të thënë është shumë e qartë, besoj unë, dhe gjitha faktet, qoftë ato, po themi, që janë publike nga aktet që ne kemi parë të prokurorisë të distriktit Kolumbias, po edhe faktet që ne dimë që janë provuar me dokumente zyrtare në Shqipëri, cilat ishin konkretisht interesa që po synonte të realizonte zoti McGonigal në Shqipëri. Këtu të kuptojmë. Cilat ishin interesat, po themi, që po synonte të realizonte zoti Rama,
sepse në një marrëdhënie korruptimi ka interesa të dyanshme apo të shumanshme që atëherë sipas memorandumit me Gonigal ka shitur shërbime të FBI-s për interesa të një vendi tjetër. Dhe pikërisht këtu është dhe thelbi korrupsionit, për shkak se është dashur të bën shpenzime të jashtëzakonshme për të bërë hetime të thelluara, të cilat janë këto dosje që kanë mbetur në FBI dhe që kanë ndikuar, për të cilat të paktën për dy në themel ne kemi një ide të qartë. Ajo që ti thua për interesat e licencave dhe tjetra për goditjen e opozitës shqiptare. Dhe domethënë dhe del shumë e qartë që interesi në këtë rast i zyrtarëve shqiptar, dhe më konkretisht emri kryeministit Rama që përmendet 14 herë në akt padinë fillestare, ishte po themi që duke përdorur këtë lidhje, këtë njohje, këtë kontakt, të dëmtonte po themi opozitën shqiptare dhe Partinë Demokratike që është po them partia politike kundërshtare kryeministit thuhet, pra fiks partia e cila atakoi si rezultat i këtyre veprimeve. Dhe në këtë rast, domethënë, Sonila, pavarësisht po themi hetimi që është kryer dhe konkluzionet që arrin për nevoja të saj drejtësia amerikane, për Shqipërinë është shumë e qartë që është konsumuar ajo që njihet si korrupsioni aktiv në punësve tuaj publik. Ne kemi një vepër penale që i referohet shprehimisht rasteve kur zyrtar të lartë të shtetit shqiptar korruptojnë nënpunës të huaj publik, thot ligji dhënia drejt për drejta tërthorazi, pra qoftë edhe tërthorazi me një person të tretë, siç kemi po themi zoti Neza në këtë rast, e çdo lloj përfitimi të parregullt për vete apo persona të tjerë për të kryer në këtë rast kemi kryerje apo për mos kryer një veprim të caktuar që lidhet me detyrën e tij dënohet me burgim, po themi dhe ka një mas dënimi të caktuar varësisht nga shkelja. Këtu qëndrojmë pak. Pra, këtu është hapur dhe po ju referohem edhe me një pyetje të fundit se duhet të kaloj pak tek Romiri. Ka një padi që është